A përmendi Shqipërinë më herët, zotë Shotani, dhe si pas informacionit që kam, janë dy skuadrat nga kryeqyteti i Shqipërisë, Partizani Tirana dhe Ballkani që po luftojnë për shërbimet e Dilan Hazrolla. E di që tani nuk mundet më na konfirmu një gjëtë tjilë, pasi që ndoshta edhe dënë, mirë po publikisht nuk mundet më konfirmuaj, mirë po kam një pytje, në rast që largohet Dilan Hazrolla, a është opcion Ilasa Zulfiu ta zëvëncej atë? Unë me sa di, Zulfiu ka kontratë me Dukagjinin edhe opcion i largimit Hazrollajt, sa për informim, do më thonë përveç klubeve në rëthin, ka oferta dhe pe ligave shumë serioze po. Që në Evropë. Do më thonë, unë nuk besoj që bëhet mundësia për më shqit ofer dikon këtu. Për Shqipëri, për ekipionin për Ballkan, janë gjosat e vogla që ajtë shqitët, vesh në qëfë se vjen dhe një ofertë. Unë se që mundet Tirana edhe Partizani me ofru ma shumë sa Ballkani. Edhe nuk besoj që ma mirë si bjen... Pse? Ja, po. Pse po... A ki po Ballkani? Mundet? Qështë mundet? Po pse mundet se Ballkani ka ma shumë budget, edhe ka ma shumë kvalitet dhe peshomi se si... Ka ma shumë kvalitet, që dy vite është i vetë mi kryus. Financiari është Tirana, Tirana tash ka bërë shqitjen e Flerent Hasanit. Po, po, e shak. E ka bërë, e ka shqit, po, e është lëtore. Po, po, po. Po, adipse e shak, a më Lëriku në mund të lidhë shtu Lëriku? Po, s'ko lidhë, ka një shqit. Adipse e shak, Lëriku. Po, jetu rritë, jo politikat e klubit se shqesin. Partizane, ka mundë si, nëse... Po, dhe Tirana ka mundë si, dyja. Ka financa, ta është në varë të sofrën... Edhe sa kërkurën në këta. A më Lëriku, pse e shak, është politikat e klubit. Flerent Hasanit është ta ka pos kontrol deri qershor, edhe ma mirë është me shit në janar, edhe me përfitu për tina një shumë, sa e kam përfitu, njëjtë është edhe Hazrollaj, në Kosovë të Kmalisheva, që fse ko kontrol, vetëm edhe 6 mujë dit, atëherë ju detyrimisht, po është politike klubit, që ma mirë me përfitu që tash 100, 200, 300, 400, 100 mujë në ma shumë, se sa me shumë si futbolisti bje. Këtë këtu e politik,